Sot kemi unë gjillin e djalit pasanik, që donë të, të bënë të bulnetin e hyjtë e mbas një dialogut me Jezuze, mori i ftesën nga Jezuzi për të shqytur gjitë shka e për të ndjekur, por dialog shuprish kër e të gjoj këtë fjal e i trishtuar u largua sepse kër i kishte prona të shumëta shumë njerëz kanë më shumë e, dashuri ndaj gjërave se ndaj hyjit dhe është të përtë nga që kishte shumë prona që nuk kanë ndjekur Jezusin. Përkundrazi në historinë e fillimit të jezuitëve, shënjat si lojolës kanë lënë gjithçka për të ndjekur e, Jezusin. Kalën familjen, vinte nga një familje fiznikë dhe një aftë pasur. Kalën kështjellën e, e, e lojoles ku a i kishtë mundësi për të banuar dhe për të jetuar. Kalën edhe një mentalitet, një mentalitet mondan, do më than një mentalitet si pas botës që nuk përshtate imë me ndjekjen e Jezusit. E atërë në këtë vit i njësian duham të kujtojmë këtë figurë, shënë njëtë si në që si që kam bërë shumë shëjnë të të tjerët, ka lënë gjithë qka për ndje kur Jezusin. Në jetën të ndë, shfar më ndonë shë duke të lësh për të shënë më afer Zotit, mos më ndonë të për përgjeron materiale, më ndonë për qëndrimet, më ndonë për këndvështrime, më ndonë për vështirësit shpirtit, shfar duke të lësh për të shënë më shumë afer Zotit Jezus. Amen.